Ministër një kompani gjermane në prizrendje ka atë konkurs ku po tenton që të merë 2 veta kishe propulsim në njërën prej aeroporteve në Gjermani të njëjtën do të bëjë dhe sot kjo kompani a e dini kush është si të ministër si qeveri dhe a mund t'jenë mashtrus apo nëjë skenar që njerëzit të pinë prej e këtyne veprimeve kur dje që jemi në prak të një vendimi për liberalizim në vizat Kom pa lajmë ndje organet kompetente janë në proces, po nuk po paraqykojmë diçka tash, se është ashtu e vështirë me thonë me njëherë diçka, po organë kompetent dhe janë në proces. Policia? Pjatë organe, pra jo vetëm policia. E la, a kjo janë? Shikuria të që e kjo punë vetë, po me shikuri do të kemi nëj konfirmem, se s'ka po ndohë. Ne kemi shatë në Kosovë dy delegacione gjermane, Një delegacion është janë deputet të Bundestagut, pa të parlamentit Gjerman, Komiteti i Drejtësis, janë gjitha partive, edhe kanë takime me plët palë e të Kosovës, me mësu të vërtetën për Kosovën, edhe mendoj që kjo është një ngjarje e mirë, pas ata vetë do të shohin kush është Kosova, edhe unë do t'i takoj. Pas ta i kemi edhe odën ekonomike Gjermane, si quhet e lindjes, edhe kemi disa aktivitetet përbashkëta me Gjizin Gjerman, pra për shkollim. Me këta përdu me thonë që Berlini zyrtarë, Gjermania zyrtarë e një të vërtetën e Kosovës edhe besoj që jemi ka arrim, ka i momenti i një guxhimi veprus, pra unë menoj që në fund të viti do të ketë plot të zjedhur si në Gjermani, si në vene tjera të bëjesh, plot minisha të rendit,
që do ta përkrahin Kosovën lëvizjen e lirë, pra nuk ka rrezik. Çfarë do lajmja para lajmërimit se do të ketë dy ndja e migrim është i rrejshëm. Është i rrejshëm. Tani, atë akuza kishtë po ime kohën kërë kërë ka qenë drejtar atje, edhe mu vje mirë që ligjë po e bënë punën e vetë, pra për gjithë, për këndo qoftë, nuk ka amnishti për ashkanë, edhe prim politikë si tipin e shkakimit, si ka ndohë me Zotin Qena, nuk të të ndërmarë me një herë, për shkak që du me e pa, si është vepra, por nëse një zëvëndshminisha, një minisha, dikush akuzohet, dikush në qeveri, për detyrën që ja kom besun, atëre kuptohet që vefraj me herë. Pra, nuk ka lidha është zëvëndshminisha, minisha, dhe që parti që ti, ma në qëllës do parti, por asë kush s'ka më nështi, pra, në të tema. Zoti Kryeministër, ka filluar edhe seanca e Kuvendit Kosovës, ku po diskutohet për idejnë e prezidentit thotë që për korrigjim të kufive. A besoni se do të arrihet një konsensus mes pozitës dhe opozitës? Mbrovin. Po tani, unë dje kam qëndru një kohë në seancë, ka pas, mu i me thonë, diskutime korrekt, po në disa raste po shijet një lojnë mes partive, pa deputetet po përfaqësojnë ma shumë një lojnë, ndoshta për pojina, se sa për qëllim. Nëse qëllimi i parlamentit është me nxjerrë një rezolutë, atëherë mendoj që duhet pak ta kërkojnë një mes. Gjithë, pa gjitha partitë politike, gjithë deputetet, unë i kam lutë që ta kërkojnë këtë mes. Ju sigurojmë që edhe ato që thashtë në parlament, shumë gati, po thomë shumë fuqi, edhe e jashtëzakonshme ka qenë në vota e tillë për ushtrinë, pra shumë votë. Nëse ka shumë votë për një rezolutë caktume, ajo është një dëshmin vete. Pra, përpos përmbajtjes rezolutës është fakti se ka unitet politik. Jo është me nësi. Shpesoj që të da arrinë sot. Kërëmisër që mund të jetë një unitet politik në Kosovë, për dinësat dhe kërëmë të duar të shumë edhe fizikës për të klasë të temë? Po, tani, unë e thashe edhe dje ju kam thonë në parlament, do thotë, normal që na kemi dalime, dikush në pushtet, dikush në opozit, ka kontekste për kalumës, idhënime, inate, ose hatërmbetja, ose si me i qujto, ose mos pajtime konceptuale që ka. Mirë, po janë disa tema që ishë mujmë i, për shemë, liberalizimi i vizave, këndoni po e marim, që në dhe parti, që unë po e marë aliancën, kush është i aliancës që hupë nëse liberalizohen vizat, thotë gjithë. Po dhe i LDK-s, edhe i vetëvendosës, edhe nuk ku pas kush, kjo është interesionit, për shamë unë e sha, nanën e një antarit të LDK-s, atë vetëvendosës, atë të kujtë në vizë, a havën, a qikën, a vetaja, ose e shonë familjen teme që du të me pritë për një vizë, edhe i sigurojt gjithë që është gabim mos me gjithë moment dhe prus, në disa raste me qenë, a praplet rejem, po t'i kujmë dhe punë këtë venë, për shamë, dhe une praplet vazhdona ja, sporti politik, për disa pun t'i krymë. Edhe për dialogun, mirë është me pas një pikë për bashkën. Pra, edhe pasaj gara prap vazhdojnë problemet në besin, se nuk zhjën qëta problemet me jenë. Ju falem dhejtë, Medja, kësa e rë.